Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministri i jashtëm i Shqipërisë Igli Hasani pret në Tiranë homologun e tij bosnjak Elmedin Konaković dhe garanton mbështetje për tërësinë territoriale dhe suverenitetin e Bosnjës në një konferencë të përbashkët për shtyp. Igli Hasani kujtoi se Shqipëria është bashkësponsorizuese e rezolutës OKB-s për genocidin e Srebrenicës. Sipas kryediplomatit Hasani, Shqipëria ka rifteksuar kërkesën për një rivlerësim të qendrimit lidhur me antarësimin e Kosovës në nismat rajonale, por edhe për lehtësimin e disa problematikave që kanë të bëjnë me shkëmbimet ndërnjerëzore. Ton bosnjak kërkesën për një rivlerësim qëndrimit lidhur me antarësimin e Kosovës në nismat rajonale apo dhe për lehtësimin disa problematikave që kanë të bëjnë me shkëmbimet ndërnjerëzore mes Bosnjë-Hercegovinës dhe Kosovës, si vende fqinje në rajon, por edhe si realitete gjeopolitike të shekullit rinë në funksion të paqes dhe stabilitetit në hapësirën tonë përbashkët, por edhe në një kontekst më të gjerë, lypset që Kosova të kshyret një optik bashkohore, realiste dhe pragmatike. Ndërsa një vëmendje të veçantë ka patur dhe integrimi evropian i rajonit, ku për ministrin e jashtëm të Shqipërisë ka një dinamik pozitive. Procesi i integrimit evropian ishte një tjetër kapitull i rëndësishëm i bisedave. Shpresojmë se jemi brenda një dinamike pozitive të integrimit vendeve tona në Bashkimin Evropian. Shqipëria vlerëson dhe mbështet përpjekjet e Bosnjë-Hercegovinës dhe hapat e hedhur në këtë drejtim, të cilat sfundi kanë dhënë rezultat konkret në procesin e integrimit të Bosnjë-Hercegovinës. Statusi i vendit kandidat dhe vendimi dhe rekomandimi Komisionit Evropian për çelën e negociatave është jo vetëm një stimul i fuqishëm, por edhe konfirmim i patjetërsueshëm në rrugën e afrimit me Bashkimin Evropian. Bota. Viktor Orban, vendi të cilit mbante presidencën e radhës së Bashkimit Evropian, zgjodhi Oliver Varhelyi si kandidatin në Hungarisë për komisioner evropian. Kryeministri njoftoi kandidatin pas një konsultimi të fundit me Ursula von der Leyen. Pritet që presidentja e Komisionit Evropian të krijojë kolegjin e saj të ri të komisionerëve të përbërë nga të nominuarit e dërguar nga secili shtet antar. Presidenti ka të drejtën e vetme për të caktuar portofolet e politikave dhe për të hartuar strukturën hierarkike të ekzekutivit. Grupi terrorist Hezbollah pranon sulmin në komunitetin Manara në veri të Izraelit. Një deklaratë të grupit militant thuhet se sulmin e kryen me armët e dhura duke goditur drejt për drejt. Grupi me bazë në Liban tha se ndërmori veprime në mbështetje të popullit të palëkundur palestinez në Ripin e Gazës dhe në mbështetje të rezistencës së tyre. Sipas deklaratës, sulmi është përgjigje edhe e operacioneve në fshatrat e jugut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës akuzojnë organizatën e Hezbollah për sulmin e tmerrshëm në lartësinë e Golanit që vrau 12 fëmijë dhe adoleshent. Ky sulm u kryen nga Hezbollahu i Libanit, ishte raketa e tyre dhe u lëshua në një zonë që ata kontrollojnë, tha zëdhënësi e Këshillit të Sigurisë, Adrian Watson. Shtetet e Bashkuara po punojnë gjithashtu drejt një zgjidhje diplomatike për gjatë këtij kufiri mes Izraelit dhe Libanit, deklaroi zëdhënësi e Këshillit të Sigurisë. Për krah Izraelit është dhe Franca. Presidenti Emmanuel Macron, një bisedë telefonike me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, dënoi në mënyrë kategorike sulmin e lartësisë e Golanit. Krah asaj, ai kërkoi kryeministrit të Izraelit të shmangte për shkallëzimin. Macron thekson se Franca është plotësisht angazhuar për të bërë gjithçka që është e mundur për të shmangur një përshkallëzim të ri në rajon, duke dërguar një mesazh për të gjitha palët në konflikt. Turqia kërcënon Izraelin. Presidenti Recep Tayyip Erdogan tha se vendi i tij mund të hyjë në Izrael siç ka bërë në të kaluarën në Libi dhe Nagorno-Karabakh, ndonse nuk ka sqaruar llojin e ndërhyrjes. Sikurse kemi hyrë në Karabakh, sikurse kemi hyrë në Libi, ne mund të veprojmë gjashtë ndaj tyre, tha Erdogan përpara anëtarëve të partisë. Në vitin 2020 Turqia dërgoi personel ushtarak në Libi për të mbështetur qeverinë e njohur prej Kombeve të Bashkuara. Lufta e nisur më 7 tetor të vitit kaluar në Gazë erdhi pasi terroristët Hamasit kryen sulme në jug të Izraelit, duke lënë mbi 1200 izraelitë të vrarë dhe duke marrë peng 240 të tjerë. Rreth 116 pengje besohet se janë ende në Gazë, përfshirë 42 që ushtria izraelite mendon se janë të vrarë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.